Arrêtez. Che figa! Arriva? A chi vai burdoni e salutoni? Dio da ci sbemate? Ci sta spiegando. C'è isolia, c'è. Capa se copa. C'è isolia, c'è. Drunga me mo, drunga! Ja, ich denke. Wo grüßt?
ta va. Për time për lipin të zinë. Në një shkrem shtari kam pas, këm të tjetë të zinë, për dhe mërë gullë që në qëjë në të tjetë. Qa ka bënë më në gullë? Qa? Pa pas në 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 Baba, se ki bun? A ki qitë të nështë eqa jo? Alo? Në të herë, fa. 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 Në Oh, shit.